kur një bokën të kvalifikuar që të pretendoj, po aktu duhet të shërojë qërkja dividendës dhe përfitimeve në bërë të këti fondë. I lutëm, edhe me dhe atë të tjenë, e janë i të bisedojë mos bëmë me do, lutëm. Prapja fillu, paus, ju lutëm paus, kryesia dhe kryetar të grupe parlamentar, paus, qërkja, paus, ju lutëm, paus.